Ori Nebiaj njihet si vajzë ekrani, e cila për një kohë të gjatë ka qenë pjesë e strukturave të Partisë Demokratike, si zëdhënëse, dhe ka kandiduar për drejtimin e FRPD-s përballë Belind Këlliçit. Megjithëse nga PD-ja nuk i ndezi, Kurosha u fokusua tek puna në televizion dhe prej kohësh drejton emisionin e mëngjesit në Top Channel. Mirpo, aktivizimin e Florian Agaros me partin kur dikur aderonte vetori, duket se kjo e fundit nuk e ka gëlltitur, e madje është frymzuar për të rikthyer në politik. Mësohet se Ori ka vendosur të rikthehet sërish pasionit të vjetër dhe të kandidojë për deputete në zgjedhjet e 25 prillit. Rastësia mbreti botës. Themi rastësia pasi si Ori edhe Floriana rastësisht kanë patur miqësi shumë të ngushtë me gazetarin Fevziu dhe kjo vije re edhe në përftesat e shumta në studion e Opinion. Duket se kjo miqësi ja ka vlejtur për dyja bukuroshet e ekranit. Sipas listës o publikuar nga PD, Ori Nebiaj kandidon si deputete në Tiranë dhe renditet e 18-ta në listë ndërmjet Ivi Kasos dhe Egentian Strazimirit. Megjithatë, duhet thënë se krahasuar me Floriana Garon, Ori Nebiaj ka ambicien shumë të madhe, pavarësisht se e 18-ta në listë. Floriana është e angazhuar në fushat, ndërsa Ori nuk aspiron më pak se deputete. Nuk kam thënë kot, më mirë një mik se një çiflik, madje vlen edhe në rastet kur miku ndahet për gjysmë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.